Ok. A s'mund të mungon të aspekti migjenian i jetës tonë, pa bugër. Kjo është një apel shumë i fort për gjitha të kalamajt, duke fillu nga tonët, që i myti Fortnite, i PlayStation, i laptopi, i drejgji. Shive, këtu, jo mua, këtu, o, këtu, ja. E shikon? Edhe jam i sigur që kur shkojnë darë në shpijë, thotë, një pëse the është për mu, në thotë quni. Edhe ato ikin në kombo, e ka një laptop në shpijë, jam i sigur. Jo, më të quni, vetëm lunaz prej, asë një kundi tjetër, vetëm lunaz. Pa tjetër. Ja, shikoni? Prandaj duhet mësoni fort dhe mirë. Duhet mësoni fort që kur të bëni të zgjuar të shtroni rrugët e fshatit. Që ti bëni një dhuratë atyre njerëzve. Ne ta prishni të shtroni rrugët, mirë është jeni 4 herë 4 se rrugët. Jo, ti mund të shtrosh rrugët e Austrisë dhe Vienës, për shkak mund të ketë një fshat anë, mund të ikësh fare. Çfarë të merri?